Klubi Letrar Ndozgjetja ka zhvilluar edicionin e 11 të takimit poetik Ora e Muzës. 54 poet nga Shqipëria dhe Trojët Shqipfalse prezantuan krijimet e tyre, ku vjen i re larmia leksikut dhe fjalorit poetik, si dhe përpjekja për të përdorur gjuhën geg letrare, dhe kjo ishte veçoria e këtij edicioni. Sipas shefit të Departamentit të Letërsisë në Universitetin Luiç Gurakuqi në Shkodër, Njëherazia dhe kryetari Juris Arben Prindi, vlen të vlerësohet fakti se vazhdon ende të ketë traditë në lëvrimin e gjinisë së poezisë, me gjithë vështirësitë që kanë sot poetët. Po, e rëndësishme është që është një aktivitet gjithëpërfshirës, ka nga gjitha trevat e Shqipërisë. Edhe më vjen mirë që Lezhë është qëtush në pararojën e zhvillimit letrare, vazhdojnë të arrujnë atë frymën e para shumë vite, me poetë e njoftën të Lezhës, si Prez Zogaj, Rudolf Marku, Ndozgjetja. Ka poetë që janë të tërhequr më shumë nga temat e përditshme, tjetës përditshme. Sigurisht, ka pastaj edhe ato pikpyetjet e veta, sepse si kudo ku ka shumë sasi, pastaj vetë pikpyetja dhe cilësia. E veçantë është edhe përpjekja për të lëvru një variant të gegnishtes letrare. Është e pranishme, pra, gegnishtja letrare, gegnishtja që këta poetë kanë studiu nga librat me siguri, por edhe duke e lidhë me një farë nostalgjie që kanë sidomos poetë veriut për nërprerjen e traditës, pra të gjuhës standarde me gjuhën me variantin letrar, po e themi të gegnishtes. Edhe është një fakt interesant se poezia këtyn autorëve, pra shkruame në këtë variant, të ngon shumë poetike, shumë muzikale. Ndoshta në thojza një nga problemet e gjithëve është se gjithë poetëve pjesëmarrë nuk dallojnë shumë nga njëri tjetri. E veçantë do të jetë për të zgjall disa profile që dallojnë nga njëri tjetri, që do të thotë janë më origjinal edhe që mund të përfaqësohen në një farë mënyrë edhe vetë poezinë tonë bashkohore shqipe. Për kryetarin e klubit të letrave Ndozgjetja në Lezhë, Hekuran Koka, prurjet janë aq të shumta dhe cilësore, saqë do të lind nevoja botimit të një antologjie pikërisht për këto krijime dhe mbajtjen gjallë të traditës së poezisë. Të them drejtën, ka pati një prurje të jashtëzakonshme. 54 poet dërguan poezitë e tyre në konkursin që zhvillojmë ne. Dhe ishte një punë jashtëzakonshme e juristëve për të përzgjedhur poezitë që do të recitoheshin. Ne po ndihemi në dilem, po mendojmë që këto poezi është gjuna që të mos përmbledhen në një antologji, sepse është më vërtet diçka shumë e bukur, një eksperiencë jashtëzakonshme. Në këtë edicion fitues janë shpallur Viktor Vokri me Stacion para së dielës, Manjola Brahaj me Poema e ditëve dhe Lulzim Logu me poezinë Unë nuk shkova askund.